Largimi i Nasip Naços dhe emërimi Ylli Manjanit në Ministrinë e Drejtësisë është pasuar nga komente, spekulime dhe hamendësime nga më të ndryshmet brenda dhe jashtë kampit të majt. Për deputetin socialist të Vlorës Koço Kokdhima, ndryshimet në qeveri janë të natyrshme, ndërsa mes Ramës dhe Metës sipas tij nuk ka asnjë përplasje. Dorëheqjet janë akte shumë normale në politikë. Edhe ndryshimet e drejtuesve edhe të ministrave janë gjëra shumë normale në politikë, kështu që kanë ndodhur në të shkuarën. Ndodhin tani, do të ndodhin dhe në të ardhmen, në mënyrë të vazhdueshme, sepse kështu është jeta, ajo është një qeverisje, është diçka e gjallë, siç është në jetë. Ndërsa sipas Petro Koçit, largimi i Nasip Naços nuk do të pasohet me lëvizje të tjera në kabinetin Rama. Është pa diskutim një lëvizje e cila është konsensuale mes kryeministrit dhe lëvizje socialiste për integrim dhe lidhet me rrethana dhe arsye personale të ish-ministrit Naço. Pra, nuk ka asnjë argument për motivacione të ndryshme nga kjo. Deri tani nuk ka zhvillime të cilat na çojnë në logjikën e një debati të tillë për mundësinë e ndryshimeve të mëtejshme. Ndërkohë ikja e Naços nga kabineti Rama është vlerësuar nga aleati i tij Meta si hapje rrugës për ndryshime.